Serbët e Veriut kaluar një tjetër nat në barrikadat e vendosura pranë pikës kufitare të Jarinjës, ndërsa situata gjatë natës ishte e qetë pas përplasjeve të së martës, që çuan në plagosin e 7 serbëve dhe 4 pjestarve të KFOR-it. Presidenti serb Boris Tadić dënoi përdorimin e forcës ndaj qytetarve dhe kërkoi nga KFOR të tregoj përmbajtje maksimale, si dhe të ruaj statusin neutral. Të plagosurit me armë zjarri u dërguan në qendrën shëndetësore të Mitrovicës. Ministri serb për Kosovën Goran Bogdanović vizitoi serbët e plagosur gjatë razirave në Jarinj dhe theksoi se është e papranueshme që KFOR-i qelloi me armë ndaj njerëzve të paarmatosur dhe se incidenti pranë Jarinjës mund të ishte shmangur nëse KFOR do të pranonte thirrjet e përfaqësuesve serb për bisedime dhe dialog, i cili do të çonte në një zgjidhje paqësore të problemit. Serbët e Veriut kërkuan bisedime me komandantin e KFOR-it Erhard Drevs. Situata u tensionua pasi KFOR largoi barrikadat në rrugën që të çon në pikën e Jarinjës pranë bazës së tij ushtarake. Pas incidenteve, KFOR ka zgjeruar bazën dhe ka shtuar praninë e trupave për të mbajtur situatën në kontroll.